Përshëndetje të nderuar teleshikues, e mirë se keni ardhur në aktualitet me mua Grisela Zendelin. Sot do të flasim për një fenomen shqetësues që vitet e fundit ka prekur vendin ton, atë të uljes së numrit të fëmijëve dhe adoleshentëve që ka rezultuar edhe si problem në bankat e shkollës, ku shumica e shkollave janë mbyllur dhe madje kjo ka reflektuar më shumë në disa fshatra. Por për të folur mbi këtë fenomen se çfarë e shkakton dhe cilat janë pasojat që shkaktohen, do të flasim me sociologën Entela Binjaku, të cilën e kemi në një lidhje Skype. Zonja Binjaku, faleminderit që pranuat ftesën tonë. Faleminderit ju për ftesën. Zonja Binjaku, një raport i fundit i Instat tregoi që regjistrimi në bankat e shkollëve të fëmijëve ka ardhur çdo vit në rënje. Çfarë po ndodh dhe cilat janë shkaqet kryesore të këtij fenomeni? Po, tani më jemi në kushtet e një dukurie të vërtet, që lidhet pikërisht me largimin nga bankat e shkollës ose ndërprerjen e studimeve ose edhe shkëputjen për një kohë të gjatë nga mjedisi mësimor dhe edukativ si që shkolla. Arsyet për këtë mendoj që lidhen ngushtësisht me arsyet ekonomike ose me shkaktarë duhet i qenë kryesisht tek ekonomia. Shpeshherë familjet janë shumë të varfra dhe nuk e kanë të mundur që të pajisin një fëmijë me të gjitha kushtet që i nevojiten në mënyrë që ai të ndjek shkollën dhe arsimimin jo vetëm në mënyrë të drejtë, të rregullt, korrekte, ashtu siç duhet, por edhe në vazhdimësi për të mos e ndërprer ata. Një arsye tjetër, përsëri ngushtësisht e lidhur me situatën ekonomike, qëndron tek fakti që shpesh herë familjet, për shkak se ka nevojë për një krah pune, veçanërisht djemt, po pse jo edhe vajzat, sidomos kur ato mbyllin ciklin e ulët fillor, ose i mbajnë në shtëpi, ose i çojnë të punojnë diku, ose gjejnë tek fëmijët një krah për mbështetje ekonomike. Sërish një situatë tjetër, përsëri e lidhur me faktorin ekonomik që ndron tek emigrimi. Ne kemi parë shumë fëmijë, sepse ata janë ende fëmijë, pa mbushur të 18 vjetat, që gjejnë një dritare për të larguar dhe për të emigruar duke braktisur kështu arsimin para universitar ose edhe pse jo edhe arsimin e detyrueshëm, ato 9 vjeçar. Të mos harrojmë një arsye tjetër lidhet edhe me faktin se për shkak se numri i fëmijëve nga viti në vit ka ardhur në rënje, kjo është reflektuar edhe në numrin e ulët të fëmijëve që formojnë një klasë dhe një cikli në cilën do zonë të vendit. Dhe shpeshherë fëmijët ose familjet nuk e kanë mundësinë që të, domethënë, të bashkojnë fëmijën e tyre me një kolektiv tjetër fëmijësh edhe i mbajnë ata në shtëpi. Zoja Binjaku, ndalemi pak te nataliteti. Pse ka rënë, pse ky numër ka ardhur në rënje? Edhe lindshmëria në ulje sërish tani më ka marrë për masat e dukurisë. Pra nuk është se është një rast i shkëputur sporadik, por është një prirje që po vijon nga viti në vit dhe ne e shohim që vijon po një lloj. Pra shkon gjithmonë drejt të rënjes. Krahasojmë periudha të ndryshme, të njëjtën periudhë, më falni, me vite të ndryshme dhe shohim që kjo rënje është e dukshme. Arsyet sërish mendoj se janë të lidhura me faktorin ekonomik. Sot familjet e reja e kanë më të vështirë se që kanë patur prindrit e tyre të konceptonin ose cilën e jetë një fëmijë, për shkak se varfria nga njëra anë, po edhe pam mjaftueshmëria e mjeteve të jetesës për të rritur një fëmijë sikundër dëshirojnë të rinjt apo të rejat për fëmijën e tyre. Një arsye tjetër lidhet me faktin se shpeshherë të rinjt, duke parë se kanë një fëmijë dhe e shohin se çfarë kostoi të lartë ka mirërritja dhe edukimi i tij, hezitojnë ta ndërmarrin këtë hap për herë të dytë ose për herë të tretë, është edhe më e rrallë akoma. Një arsye tjetër lidhet përsëri me emigrimin. Shkojmë nga shkojmë prapë do përplasemi te kjo plagë e madhe shoqërisë tonë, siç është emigrimi, sepse ata që emigrojnë janë kryesisht të rinj, pra mosha riprodhuese, në moshë riprodhuese, dhe janë veçanërisht djemt që po ashtu reflektojnë, mungesa e tyre reflektohet edhe në të lindshmëri të ulët. Faktor tjetër që nuk duhet anashkaluar lidhet edhe me ndryshimin e strukturës familjes shqiptare, e cila në qoftë se dekada më parë
ju vinte në ndihmë familjeve të reja, çifteve të reja që sillin në jetë një fëmijë sepse jetonin bashkë dhe gjithmonë ishte dikush i kujdesej për fëmijën, tani më edhe kjo mënyrë ka ndryshuar. Zonja Mia, ku çdo vit kemi rënje të adoleshentëve apo edhe të rinjve që regjistrohen në shkolla, çfarë do të thotë kjo sipas jush për një komb përveç se edhe plakjes të popullsisë? Rënja e të rinjve dhe të rejave që frekuentojnë mjediset edukative, mjediset e arsimimit, është një duhet parë në afat shkurtër dhe në afat gjatë. Në afat shkurtër, kjo është më shumë të rinjve të reja që nuk i kemi aty ku është e shëndetshme dhe edukative për ta, se që është mjedisi shkollor, po i gjejmë në rrugë, i gjejmë në shtëpi, i gjejmë në mjediset më së shumti informale dhe që shpeshherë bëhen edhe pre e sjelljeve delinkuente ose e sjelljeve kriminale të përmasave të ndryshme. Se në afat gjatë, kjo do të thotë që më shumë të rinjët të reja që praktisin mjedisin edukativ, mjedisin arsimor, që arsimojnë më pak, më shumë të rinjët të reja që ndoshta din vetëm të shkruajnë, të lexojnë, po jo më shumë, jo të analizojnë, jo të arsyetojnë, nuk kanë shkaftësit që kërkon tregu punës dhe rrisin dashje për dashje shkallën e pamjaftueshmërisë nivelit arsimor për gjithshëm të shoqërisë. A mund të themi, zonja Binjaku, se Shqipëria në këto nivele që thatë ju ka më pak njerëz të arsimuar këto vitet e fundit? Unë mendoj që sot kushtet për të arsimuar në kuptimin e qasjeve tek institucionet arsimore janë më të mira se sa kanë qenë më parë. Në kuptimin që edhe nëse nuk e ke mundësinë që të ndjekësh arsimin publik, ke mundësinë të qasësh arsimit jo publik, edhe nëse nuk ke mundësi të vijosh një cikël të gjatë arsimor, mund të vijosh vetëm bachelorin nivelin 3 vjeçar dhe me të mund të hysh në tregun e punës, si kundër mund të ndjekësh edhe një arsimim profesional 2 vjeçar që po ashtu të lehtëson hyrje në tregun e punës. Ajo që ka ndodhur sot është që nga njëra anë të rinjtë të rejat nuk kanë mundësinë ekonomike që t'i frekuentojnë të gjitha këto mjedise dhe nga ana tjetër varfëria e familjeve i shtyn që më së shumti të kërkojnë një punë se sa të kërkojnë të shkollohen. Dhe një arsye tjetër që nuk duhet lënë më njanë është edhe fakti që shpeshherë të rinjtë të reja tona nuk besojnë më tek ai karton si që quajmë në jargon provën e diplomës, pra që janë të diplomuar, dhe për shkak se nuk besojnë tek fuqia e ati elementi, refuzojnë të ndjekin edhe studimet e larta. Zonja Binjaku, pse po preken më shumë fshatrat nga largimi i të rinjve dhe nuk po arsimohen në nivele të duara të rinjtë që ndodhen në zonat rurale sipas jush? Zonat rurale të vendit tonë, për fat të keq, në shumicën dërmuese të tyre nuk u ofrojnë të rinjve thuajse asgjë që ata kanë të nevojshme si të rinjet e reja që janë. Pra jeta social-kulturore nuk vibron, është e varfër dhe është shumë e vakët. Dhe kjo bën që një i ri, një e re, që aspiron një jetë vitale, një jetë ashtu si gjithë bashkëshortarët e tyre në zonat të tjera të vendit, ose në qytetet e mëdha, ose dhe jashtë në hapësirat shqiptare, për shembull, kjo bën që të braktisin vendlindjen edhe të shkojnë ose drejt qyteteve të mëdha, ose të emigrojnë jashtë Shqipërisë. Një arsye tjetër lidhet me faktin se edhe vetë të rinjtë të rejat nuk gjejnë mundësinë që të integrohen edhe në tregun rural të vendit tonë. Në konkretisht mungon mekanizimi i mjeteve bujqësore, mungon mjaft të ardhura që nevojiten që ata të ndërmarin edhe aty ku janë në vendlindjen e tyre, të ndërmarin nisma personale, private, të vogla, dhe për këtë arsye preferojnë të largohen. Dhe një arsye tjetër lidhet edhe me faktin se shpeshherë, duke qenë edhe të rinj, tërhiqen më shpejt, joshen më shpejt nga dikush që ju thotë se jeta në emigrim është mjaft më e mirë se sa jeta në fshatin e lindjes, dhe për këtë arsye shkojnë dhe ata bëjnë të njëjtën gjë.
Zonja Binjaku, sipas jush, cilat janë ato qarqe që janë më shumë të prekura nga emigrimi dhe nga zbrazja e errësimit në vitet e fundit? Unë mendoj që pothuajse të gjitha qarqet e vendit janë një lloj të prekura, askush nuk ka shpëtuar nga kjo dukuri e rrudhjes popullsisë në këto qarqe, nga dukuria e uljes së numrit të fëmijëve që frekuentojnë shkollat, nga klasat të ciklit ton para universitar që janë gjithmonë më të vogla në numër, që bashkohen edhe që vënë në rrezik po ashtu edhe punën e arsimtarëve në vendin ton, sepse data janë dashje po dashje një pasqyrë e të gjithë kësaj situate që ne po tregojmë. Dhe jo vetëm kaq, por mendoj që qarqet më të prekura sipas atyre që thon të dhënat e instatit, që është burimi zyrtar i statistikave në vendin ton, janë Gjirokastra dhe Berati. Dhe mendoj se Gjirokastra, edhe për shkak të faktit se është një qytet kufitar, edhe që tani më në 30 vitet e fundit të rindet të rejat e atyre zonave gjejnë një rrugë shpëtimi drejt vendit fqinj, Greqisë, ndërsa Berati mendoj se ka mbetur ndër qarqet më të pak investuara, dhe kjo duket në varfrinë e qytetarëve dhe banorëve të kësaj zone, e cila nuk shikon asnjë rrugë tjetër përveç se të largohet për shkak mungesës investimeve që është e dukshme në atë zonë. Zonja Binjaku, nga duhet të nis puna për të parandaluar këto fenomen sipas jush? Unë mendoj që sikur dje të kishim filluar, prapë do të ishim vonë. Ne tani më jemi në një emergjencë kombëtare sa i takon largimit të të rinjve nga vendi. Dhe për këtë arsye, mendoj se është në detyrimin e atyre që kanë në dorë politikë bërjen, që të parashikojnë, të marrin masa, të shohin më largë, dhe të veprojnë më shpejt dhe më me eficiencë si e si këtyre të rinjve dhe të rejave po ofrohet në vendlindje, në vendin e tyre, ajo që ata kërkojnë në Evropë. Sepse pjesa dërmuese e të rinjve të rejave tona shkojnë drejt Evropës dhe kryesisht drejt vendeve të perëndimit të Evropës. Njëra ndër këto gjëra që ne e shohim që, domethënë, tita ditës kërkohet, por nuk po vjen asnjëherë, lidhet pikërisht me integrimin, sepse integrimi i Shqipërisë në familjen evropiane do të thoshte më shumë projekte, më shumë projeksione afatgjata që kanë në qendër kryesisht të ardhmen e një kombi dhe që lidhet me rinin. Fakti që ne ende vjojmë të mbetemi në paradhomën e Evropës tregon që ky është një proces që duhet të ecë më shpejt dhe të ecë më shpejt. Së që mendoj më shumë politika punësimi, më shumë shërbimet mira, më shumë shkollat mira, sepse një pjesë e të rinjve të rejave që largohen, nuk largohen thjesht se nuk kanë mundësinë ekonomike të vazhdojnë një shkollë, sësa kërkojnë për veten një arsimim shumë të mirë dhe e meritojnë ata. Si pas jush, kjo politikë që ju sa po përmëndët, kur do mund të zhvillohet në këto nivele që duhet, që të rinë mos lërgohen nga vendlindja e tyre, apo edhe nga Shqipëria, por edhe për të mos të ndaluar arsimimin e tyre në vendin e tyre? Ajo që ka të temi si një të met, në thonjë za arsimi, është fakti se jep frutet shumë vonë. Dhe shpeshherë politikë bërësit dhe ata që kanë dorë vendimarrjen nuk kanë durimin e duhur për të parë dhe për të pritur frytet e një brezit arsimuar, sesa kërkojnë që të veprojnë aty për aty dhe të shfrytëzojnë çfarë është e mundur të shfrytëzohet nga të gjitha burimet që kanë në dorë, siesi të mbajnë status quo, mbajnë veten në pushtet dhe t'i largojnë, dhe me këtë kanë treguar se janë larguar qytetarët çdo ditë më shumë. Pra, mendoj se njëra ndër hallkat që ka nevojë të lëvizë më mirë është pikërisht afrimi i pushtetit me qytetarin. Nuk besoj se ka një vend në vendet përreth nesh, por edhe në Evropë, ku pushtetari me qytetarin është kaq larg sa që është në vendin tonë. Së dyti, mendoj se tani, për shembull, ne jemi edhe në prag të zgjedhjeve vendore që janë kushtesisht të lidhura me cilësinë e jetës tonë, në të përditshmen tonë,
mendoj që nevojitet më shumë punë nga ana e pushtetit vendor. Këshillat bashkiake që formohen të janë vërtet efektiv dhe pushteti vendor të jetë më pranë qytetarëve. Një arsye e tretë lidhet sigurisht edhe me nevojën për më shumë vende pune, për më shumë paga të mira, sepse këto do të bënin që një i ri, një re të vijonte të jetonte këtu edhe jo të ikte nga sytë këmbët. Ndonjëherë të duket sikur ne jemi kthyer edhe një herë në vitet 90, kur mjafton që kishim dikë të njohur jashtë apo një të afërm ose dikush që mund të na hapte një derë dhe shkonim aty, si e si të largoheshim nga varfëria që na kishte lënë pas ajo periudhë e errët e mbylljes dhe e izolimit komunist. Zëja Benja, ku cila është edhe përgjegjësia jonë si shoqëri në këtë mes të këtij fenomeni? Qytetari ynë, pavarësisht se ka humbur mjaft nga besimi tek fuqia e votës, mendoj se duhet të kuptoj që çdo vot, se cila vot, në grup me të tjerat, ose duke u bashkuar me të tjerat, bëhet një vot e madhe. Dhe ky qytetar, ose ne si qytetar, pyetemi për, ose në thiremi për të votuar, çdo dy vjet, njëherë për zgjedhjet vendore dhe njëherë për zgjedhjet politike. Prandaj, mendoj që është në përgjegjësin tonë si qytetar që të kërkojmë dhe të votojmë ata që vërtet mendojmë se janë në kraun tonë, se janë në të mirën tonë dhe se mund të na përfaqësojnë më mirë interesat dhe aspiratat tona. Kur ne si qytetar këtë fakt e harrojmë, nuk e respektojmë dhe heqim dorë edhe nga ky element që na e ka dhënë kushtetuta, tregon që ne nuk bëjmë atë që është më e thjeshta dhe është në dorën tonë. Ndërsa sa i takon në shoqërisë, shoqëria ka mjaft institucione që kanë për detyrë të ushtrojnë presion mbi pushtetin, por edhe këto, për aq kohë sa nuk funksionojnë, tregon që ne si qytetar nuk kemi ende ndërgjegjen në ato nivele që të kërkojmë vazhdimisht të ngrem të tilla institucione që të shërbejnë si grupe presioni mbi qeveribërësit. Zëja Bijaku, nëse do të shkojmë drejt riparimit të këtij problemi, sa kohë do duhet që shoqërisë të rikthehet në shoqëria të rikthehet në nivele optimale të këtij fenomeni? Për ne si qytetar të Republikës së Shqipërisë, djeli ynë është perëndimi, është familja evropiane. Dhe sot në këto kur kanë kaluar gati 30 vjet, më shumë se 30 vjet që ne lëvizim edhe kemi parë edhe shohim se çfarë është më e mirë, më e mira për ne, mendoj se e kemi një mësim dhe nuk kemi se si të, domethënë nuk jemi në pozita që duhet të shpikim diçka edhe të kemi mbi supe kurrizin e atit që eksperimenton për herë të parë. Përkundrazi. Prandaj unë mendoj që procesi i zhvillimit është i pandalshëm, por shpejtësia e ndryshimit dhe shpejtësia e lëvizjes varet nga ne. Kështu që sa më shpejt ne të veprojmë, të ndrojmë mendsinë, të ndrojmë mentalitetin se si punojmë, të besojmë më shumë tek forca e votës, të drejtohemi me më shumë forcë pushtetit edhe të jemi kritik dhe analitik ndaj gjithçka që ne kryejmë dhe të kërkojmë më shumë nga vetja po ashtu, por edhe nga të tjerët dhe nga halkat institucionet shtetërore, aq më shpejt ne rrisim ose aq më mirë ne rrisim të shpejtësitë lëvizjes dhe aq më shumë do t'i afrohemi asaj që është aspirata e të gjithëve dhe që lidhet konkretisht me bashkësinë evropiane. Mirë, zonja Benjaku, për ta mbyllur, cili do të ishte mesazhi juaj për këto të rinj dhe të reja që braktisin arsimin dhe zgjedhin të emigrojnë në shtetet tjera? Ne kemi qenë një shoqëri që kemi fuajtur për arsimin. Edhe aspirata e mbarë shoqërisë ka qenë një familje më e arsimuar, një fëmijë më e arsimuar. Edhe kur shoh që të rinjët e reja më shpejt se sa të arsimohen, kërkojnë një rrugë për t'u larguar vendit, sigurisht askush nuk ndjehet mirë edhe trishtimi është i madh. Ne sot që flasim bashkë, mendoj se
çdo njëri prej nesh, edhe ata që na dëgjojnë, mm-hmm. e shikojnë se si dita ditës dikushin e të njohurit i është, nuk është më në Shqipëri, është larguar edhe zakonisht ato janë mosha të reja. Mm-hmm. Ndaj mesazhi im do të ishte që të kërkojnë më shumë, të punojnë më shumë, të jenë më reaktiv ndaj të gjitha proceseve që kalon vendi, të thellohen më shumë tek nevojat që ka mbarë shoqëria dhe të mos harrojnë që ata sot ikin, por këtu mbeten familjarët e tyre, mbeten prindërit e tyre, edhe është gjithmonë, domethënë, një hallkë e rëndësishme familja që ndron këtu dhe që unë do t'i këshilloja që të gjithmonë ta kthenin kokën pas, sepse një tjetër dukuri që ne po shohim sot, që ndoshta mund të jetë subjekti një diskutimi tjetër, mund të jenë pikërisht familjarët që tani më janë dhe të moshuar, janë edhe të janë vetëm edhe pa fëmijët e tyre pranë. Mirë, zonja Binjaku, ju falenderojmë shumë për gjitha këto informacione që ndatë sot me ne. Faleminderit ju. Ky ishte emisioni të nderuar teleshikues, bashkë do të shihemi sërish në emisionin e radhës. Nga Ungri Selazendeli, mirupafshim.